konstatu që ka bu gabim, se jo veç pak, na nështë kena nevoj ma shumë për to se sa që ka Shqipnia si dëshirë. A ka bu gabim, krejtë mundja me konstatu që ka bu gabim. Mirë po, termi të atar është pak i dronë. A ka bu gabim? Ka bu gabim. Procedura që që paska, që që shvillu djali, është u kone drejt, a i më Ka mujt bruti me morë pasaportën pa po pjesë e kombëtarës shqiptare? Po jo, ajo unë E qyshe kish marrë për shambull dhe çfarë do forme kish mujt me marrë? Jo, nëse o që E marrëm nesër me mujën Është një farë procedurë, Lojtarë që s'kan lu për kombëtarën edhe kanë pasaportën e shqiptare. nëse është arsyeja që ajo, atëherë ajo ka katastrofë. Nëse arsyeja me Kjo është si mesazh për shembull që për raste tashme për shembull që ndodhin kombëtarja e Kosovës për shembull me kon ma syqel, edhe raste tilla për shembull me leju me ndodh, lojtarë që i kem që i kanë kualitet lartë dhe kanë tanë të sigurt për shembull edhe janë lojtarë të fortë, dinë me lujt mirë, me bë çmos që mos me lshu, mos me ju dhon mundësia atij me shku me lujt për shembull për Shqipërinë për shembull në këtë rast. Se është aty realisht ato që përmendet dukën, mendoj që thojnë hunting, do më thonë gjueti, do të pas një memorandum mes dy federatave. Po s'pe respektojnë ta. Ajo realisht duhet me ekzistu që mos m'ja marrë një tjetrit. Shka me buaj, për shembull. Ti mos m'ja marrë kur i ka 15 vjetë, po jo m'ja marrë kur u formu krejt. Shkare me pas një